Ka nisur me radhë të gjata viti I ri 2015 për abonentët e energjisë elektrike në Durrës. E hëna e parë e vitit 2015 I ka gjetur përsëri ata në radhë duke pritur jashtë. Të ekspozuar ndaj të ftohtit janë jo vetëm ata që rezultojnë debitorë në sistem, por edhe ata abonentë të cilët presin në radhë për të paguar faturën e muajit të fundit. Përballë këtij realiteti, qytetarët shprehen të indignuar ndaj mënyrës se si procedohet në zyrën e kujdesit për klientin të operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Sa ku keni rradh që pristin? Kemi një 2 orë këtu. Bëhet, domethënë kryeministri flet në televizor, domethënë pagesat, sa më shpejt. Këtu më fal, asnjë s'na I var. Ja, rrim këtu në akull. Po pra, Tashi, këto na bëjmë vetë të pa dëshiruar, ne që ne të kike mos pagojmë atë energjinë. Po ju, po ju. Unë jam dhe invalide, edhe po rri këtu. Bëhet kjo kështu? Po ju zëtëri. Ja, tani, kam një gjysore që kam marrë, për punë e pagesave, sa fusin zarfat të mrena, futën nga shoqënia, nga ato që kanë, ku da dihun që bëhet, ja, shifë, tani, që bëhet, tu nuk skuptohet, në ftohet, në marajmë punë, së marajmë, është një punë tjetë, ku dihun. Keni faturat e prapë mbetura? Jo, s'kam fare, vetëm për pagesa kam, asnjë gjë s'kam. Kam një kontratë re. Si ju duket? Ju duket normale të prisni në radhë në sot? Radhë e jemi të smum, nuk na duket normale, po të shi qërë të për. Kështu e puna. Keni faturat të prambetura? Po, ka një njëftim, pra ne kam barë, unë kam pas ditë që s'kam faturat të prambetura, ka një njëftim edhe e dhe të sjerovëm, ti mërë të shohë qërë ka. Po ju zëtëri? Por ne që jemi që në tri nuk ka problemë, këto që janë pensionistë është pak si vështirë të rinë në këtë ftoftë. Kur ka rratë një sheve, që të thëmë? Tani, sa po dolit nga zyra, sa ko ju deshet për isë? Një orë gjysë. Që ka shumë popull, vetëm një punon aty. Një ke arka, një ke arkmarveshe. Duhën shtu personeli që të kryen punë shpejt popullu ju, shifë vetë që bëtë.